fëmi, për shëndetje, kam vendosur që në këtë video të them një vjersh për një qershorin të cilën e kam kryuar vetë. Ajo titulohet një qershori. Erdi një qershori, i bukur dhe i gëzueshëm, fëmijët e festojnë me gazë e lumturi, si kur janë zojë që fluturojnë në shi. I bukur jeho një qershor, është si kur zbarë dita me borë. Fëmijëve ju qelë të fytyra, si kur të jenë lule që qeli në pranverë. Ata hanë, pinë, hedhin vale, po ashtu zogu këndonë në dritare. Një qershor, feston gjithë bota, pa të njerëzit nuk do kishin ngazime të plota. Kjo ishte vjersha për një qershorin, mos harroni të bëni subscribe dhe miru pafshim!